Unë quhem Lorenz dhe kam lindur dhe jam rritur në qytetin e Pogradecit. Pas rrëzimit të sistemit komunist, Perëndia filloi të më flasë në mënyra të ndryshme. Më kujtohet kur disa persona kishin po shpërndanin një libër të trash, meqë mua dhe motrës na pëlqente të lexonim. Ne vumi natë me njëri tjetrin se kush do ta mbaronte librin i parë. Edhe këto kanë qenë ndërerët e para që Perëndia filloi të flasë me mua kur unë ndesha me besimin në Zotin. Edhe më pas mbaj mend që babai më regjistroi në një kurs anglishte dhe ndërsa isha duke mësuar anglisht, mësova më shumë lidhur me besimin. Edhe gjithashtu edhe filmi i Jezusit ka ndikuar për të më mësuar më tepër për Jezusin, kush ishte, çfarë bëri, edhe pse erdhi në këtë botë. Por më pas ishte një kohë në gjimnaz kur dy shoqe të mia më ftuan në pagëzimin e tyre. Dhe unë thash që do shkoja, duke qenë se kisha miqësi me to, por në fakt nuk e mbajta fjalën. Por gjithsesi ato vazhduan të më ftonin në këto takime të besimtarve, dhe përfundimisht kur vajta atje, më la shumë përshtypje dashuria, ngrohtësia që ata kishin për njëri tjetrin, por edhe ndaj meje. Por njëkohësisht ata flistin nga Bibla, nga fjala e Zotit, dhe predikuesi atje ishte duke folur për gjëra të ardhme. Ishte duke folur për Zotin, për gjëra të rëndësishme, për jetën. Edhe ishin gjëra që më lan mbresa, më bën përshtypje, edhe duke menduar për ato gjëra. E fillova të ndërgjegjësojmë shumë se sa gjëra kam bërë në fakt që i kam lënduar të tjerët. Edhe duke bërë gjëra që në fakt kanë qenë jo të drejta, edhe që mua më kanë lënduar të tjerët i kanë lënduar. Dhe kështu duke dëgjuar mbas shumë takimeve fillova të kuptoj më shumë. Fillova të kuptoj se si kisha shkelur ligjin e Zotit, edhe kisha shumë nevojë për ta. Por kuptova gjithashtu edhe për dashurinë e Perëndisë. Kuptova çfarë kishte bërë Jezusi në të vërtetë për mua. Kuptova se pse kishte vdekur në të vërtetë Jezusi në kryq. Dhe që vetëm ai mund të më shpëtonte, jo unë, por që vetëm ai mund të më jepte një ndryshim, një jetë re. Në fund të këtyre takimeve në fakt aty bëj edhe një thirrje dhe ju bëj thirrje njerëzve për të treguar se si Jezusi kishte ndryshuar jetën e tyre. Mua në fakt të them drejtën, më dukej sikur unë isha i vetmi në atë sallë që nuk e kishte pranuar Jezusin si shpëtimtarin e tij, edhe kjo më foli shumë. Edhe kështu të gjitha këto gjëra bashkëvepruan për të më drejtuar tek Zoti. Zoti më afroi në këtë mënyrë pranë vetes së tij. Edhe kështu një ditë isha në shtëpi, isha vetëm dhe edhe unë u gjynjëzova. Sepse i dija të gjitha këto gjëra, por duhet ta thrisja Jezusin dhe më shpëtonte edhe të vinte në jetën time. Edhe unë u gjynjëzova dhe e thirra ata të më shpëtoi. Dhe në atë moment një paqe e madhe erdhi në jetën time, duke qenë në rregull me Zotin. Dhe kështu filloi rrugëtimin tim me Jezusin. Në fakt ai filloi ta drejtoi jetën time, ka vazhduar ta drejtoi, jam mirënjohës, jam borxhli atij për atë që ka bërë dhe vazhdon të bëjë në jetën time. Jezusi është bariu im që më drejton në jetë. Edhe po i them, nuk jam zhgënjur kur që kam besuar në Jezusin, që kam vendosur besimin në Jezusin. Në fakt jam borxhli atij për çfarë ai ka bërë për mua dhe si ai e ka ndryshuar jetën time. Dikur një person që i lëndoja të tjerët, tani ai më ka futur në zemrën time një dëshirë për të dashur, për të ndihmuar të tjerët, për të ndarë me të tjerët këtë gëzim edhe këtë shpresë që ai ka vendosur në mua. Kjo ishte se si filloi rrugëtimi tim me Jezusin. Ai vazhdon ta drejtojë jetën time tani, ai vetë është bariu i mirë, i cili më drejton, më mëson se si duhet të jetë në jetë dhe se si mund të jem një bekim për të tjerët, se si mund të jem një njerëz që përçon shpresë tek të tjerët, siç ai bëri me mua. Në fakt historia ime mund të jetë edhe historia tuaj. Mendoni në fakt për gjitha ato gjëra që Jezusi ka bërë për të folur, për të afruar tek vetja. Është dashuria e tij. Filloni ta kërkoni atë në fjalën e tij në Biblën. Kërkoni një Bibël diku në qytetin tuaj. Edhe kërkojni atë. Në fakt Jezusi është vetë duke të kërkuar në këtë momente. Ai ka thënë duke i referuar vetes që biri i njerëzit erdhi të kërkojë dhe të shpëtojë atë që kishte humbur.
Kështu është si më gjetë Jezusi mua dhe ai mund të bëjë të njëjtën gjë për ty.